19 në Report Televizion, së pari u njohë me titujt kryesor. Një aksident me pasoj vdekjen e një fëmije 8 vjeç dhe plagosjen e 5 personave të tjerë ka ndodhur në aksin rrugor Elbasan-Peqin. Mjeti Golf drejtoi nga nëna e saj, ndërsa pasagjeri ishte edhe motra 11 vjeçe. Shkak i aksidentit dyshohet humbja e kontrollit nga gruaja që udhtonte me makinën tip Golf me targa të Gostivarit të Maqedonisë së Veriut. Spak pritet të marrë në pyetje Safet Gjicin dhe vajzën që mendohet se ka filmuar videon duke e kryer marrëdhënie seksuale në zyrën e bashkisë, ndërkohë Kuksi do të futet sërish në garë për kryetarin e ri pas shkarkimit të Gjicit. Autoritetet përgjegjëse në Kosovë zotohen se do t'i rrisin angazhimet në monitorimin e tregut në mënyrë që të parandalohet rritja e çmimeve pas vendimit të qeverisë Kosovës për ndalimin e hyrjes madhrave serb në vend. Fokusi është e kontrollet e çmimeve të miellit, grurit, vajit, sheqerit dhe qumshtit. Partia Demokratike dhe Foltoria e Berishës janë kundër draftit të qeverisë për legalizimin e kanabisit mjekësor. Jorida Tabaku tha se projekt ligji nuk është konsultuar me ndërkombëtarët, ndërsa rithemelimi u bën thirrje kolegëve të majorancës të mos e votojnë. Kombëtaria shqiptare e futbollit pret sonte në mbrëmje Moldavi në Air Albania në ndeshjen e dytë kualifikuese të grupit E në Gjermani 2024. Skuadra është optimiste dhe gëzon mbështetjen e një stadiumi që pritet të jetë plot me tifoz. Teksa po fliste gjatë një samiti në shtetin e Connecticut, presidenti Joe Biden ngatroi audiencën duke mbyllur fjalimin me frazën Zoti e ruajt mbretëreshën. Videot filluan të qarkullojnë shpejt në internet duke nxitur kuriozitet te audienca sociale.